Përshëndetje! Pas traditës së mrekullueshme që kemi me miniguidën të njohim qytetin tonë, ku kemi zbuluar të gjitha atraksionet turistike, të gjitha institucionet, të gjitha pikat artistike, kulturore, historike, turistike që ka Tirana, kemi vazhduar me një tjetër traditë. Po vazhdojmë me një tjetër traditë, zbuloj me Time, që do të thotë, po vizitojmë vende të ndryshme të mrekullive që na ofron vendi ynë, që na ofron Shqipëria. Pas Golemit, sot jemi tek liqeni i Prushit, po zbulojmë liqenin e Prushit. Nesër do të jemi në Krujë, në Krujën historike, në Krujën e heroit tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Në ditët në vazhdim do të kemi qytete të tjera dhe surpriza të tjera, sepse është fare e thjeshtë. Ditët magjike të pushimeve shijohen tek ëndrra më e bukur, shijohen ke Time Center. Gjithashtu ju rikujtojmë që po vazhdojmë me regjistrimet për ciklin çerdhe, kopsht, parashkollor, programin e studimit passhkollor, kurset profesionale dhe të gjitha programet tona. Dhe po ashtu ju rikujtojmë që në ditët në vazhdim do të zbulojmë surprizën e parë, netët magjike në Time Center. Për gjitha këto, na ndiqni, jemi ëndrra më e bukur, jemi Time Center. Surpriza të bukura na presin, zbulojini me Time.